E teksa për shkak të mos plotësimit të kushteve teknike të mbylljes së ish infrastrukturës Minjera Valias, u refuzua dy herë leja ndërtimit të fondit shqiptar të zhvillimit. Kompania fituese këtij projekti, paguar nga fondi Alpstar, njofton më 26 prill 2023, sipas kësaj shkrese siguruar ekskluzivisht nga Fact Check, investitorin, në këtë rast fondin, se Alpstar SBK, sipas kontratës 20 numër 2179, datë 28/7/2022, bazuar mbi marrëveshjen kuadër numër 1079, fraksion 2020, referenca pun 2020, goa rindërtim 57, lidhur me investitorin Fondi Shqiptar i Zhvillimit me objekt punimet civile të infrastrukturës kritike për mbylljen dhe mbushjen e puseve të Minjerës Valias, ka përfunduar punimet më 26 prill 2023. Kjo shkres ngre një pikpytje të madhe se si prej 4 maj 2021, AKBN kërkojnë ndërprerjen e punimeve për ndërtimin e pallateve dhe mbylljen e puseve, e cila i ka kërkuar fondit dhe institucioneve publike plot 2 vite kohë, kohë në të cilën aty është punuar për ditë në një rrezik permanent, siç thonë ekspertët e AKBN-s, aq më tepër, disa familje kanë nisur të banojnë ende pa u mbyllur këto puse. Punimet, thotë shkresa Alpstar, janë kryer në konformitet me projektin dhe kushtet e kontratës. Kushtet dhe kontratë të cilën aktualisht po jeton SPAK, pasi sipas legjislacionit puset, duhet të mbushen me materiale të djegshme për shkak të pranisë së gazit metan, e po ashtu, duhet të thahet uji dhe të mbushen me materiale inerte të padjegshme përpara se të taposen. Ajo që bie në sy në terren ku janë ndërtuar këto objekte është fakti se aty ka ende prani uji, inertësh të pashvendosura, materiale minerare, ndërsa në projekt zona ka një hapësirë të gjelbëruar me barë dhe ruajtjen e 3 depozitave të ish minjerës në Valias, si një formë relike e të shkuarës, kompozuar me projektin e rindërtimit. Këto mungojnë dhe nga sa dokumente ka siguruar emisioni Fact Check, nuk kuptohet se kur është afati që investitori Fondi Shqiptar i Zhvillimit, si investitor të përfundoj me kompani që ka kontraktuar.